Falënderimet i përkasin vetëm Allahu të madhëruar, pa që Allahu dhe bekimit e ti që ofshim i profetin ton, Muhammedin a.s. Lojet e njerëzve në raport me dietarët Shkurtimisht, njerëzit ndahen në dy ekstreme dhe një grup i mesëm. Njëri ekstrem i në i ofendon, dhe një ekstrem tjetër u bind të atyre verberisht, i adhuron ata, u bje në ruku dhe sejde, si të theluar në sufizm dhe shijat. Dërsa grupi i mesëm janë pasu e sit e sunetit dhe bërshësis, Allahun e lusim të na bëjë prej atyre. Ata janë largë gjdo ekstremi, janë mesatar. Sahabët për shëmbull, Allah u qofti knaqo me ata, kur takonin profetin, lavdërimit dhe pa që Allah u qofshin bitë, i qoshin në këm për respekt? Jo. A të herë shfar kërkohet për i nesh, në raport me djetarët dhe shfar të drejt ka djetarin dhe i nesh. Kërkon prej teje të mësosh, të punosh me atë që mëson, të ftosh të tjerët dhe të durosh në këtë rrugë. Ta mbrosh në derën e dietarit kur e cënojm para teje, të lutesh për të jo në prezencë të ti, Kjo kërkohet prej teje dhe jo ti bindesh verbërisht dhe ta adhurosh.